Sulmuesi komptare të shqiptare Armando Broja i është nështruar një ndërhyrje kirurgikale në ligamentin e gjurit, kjo përshkak të dëmtimit të pësuar pak javë më parë. 21 vjeqari ka bërë një njoftim në rjetet sociale nga ku tregon, se ndodhet në dhomën e spitalit në, në kujdesin e mjekve. I lumë tur të them që kalova sot në mëngjes një operacion të sukseshëm, koha që të bushoj për para se të filloj rrugën ti me drejtë rikuperimit, faleminderi dhe njerë të gjithë që më kanë dërguar mesajën bështetëse. Broja mbeti dëmtuar në përbalen që skuadra e ti qelë si pati me Aston Villa në misore, a ju detyrua të dilte nga fusha e lojës me mendimin e stafit mjekësor, dërsa mediat pohojnë se do të mungoj për disa muaj, koha kur pritet e të i ti është ajo e nisje së sezonit ashën futbolistik me londinezët. Kujtojmë se kohë më parë, broja fitoj dhe besimin e trajnerit Graham Potter, me këtë të fundit i cili i kërkoj sulmuesit shqiptar të mos largohe në merkato në janarit.